Faktikisht, unë nuk e prisja që, që të kisha pas të përkraja, po të kisha pas të mbështetje, sepse nuk kam pas një YouTube timin, dhe në moment që kam kriju baladën, e kam hap YouTube-in, dhe kam pas që ka pas që kushmëri, që se kam besu dhe vazhdojt mos e besoj, sepse është do di duke ecur. Për që ditën, do më thënë e kanë pritur mjaftë mirë, jam te për e knashur, për kundrazi, i falenderoj publikisht për mbështetjen, sepse kam edhe shumë projekte tjera që po vinë, por që shpresoj që të ketë këtë mbështetje si që ka balada. A të flenë, a i kema për qefi baladat, kështo? Gje vetën, faktikisht. Jo vetëm për këtë, por edhe po t'i kushtot dashurisa, apo një vujtja, apo një diçka tjetër, gje vetën. Besoj jo unë për çdo femër, kemi arritur të hecim të këto hapa. Por që në përgjësi ka e sur mirë, jam të e për e knashur. Po, me ndjerë në të shta në pak fjali, të toa e likrit mesajë i koengës, që ti ke duash me përtil me koengën për dëgjuse tu? Ka të poj paka shumë me jetën atyre femrave, jo të gjithë, sëpse nuk e kam të gjithë një jetën një të fatë, por që është shumë bukur të respektosh prindrin në gjitha format, por ka momente që prindrit nuk janë me kohën që po jetojmë sot, edhe i bje që femrat bërë shumë. Kam dash tjep një mesaj, është bukur të bësh qëfar thotë prindri, por kur t'i bjeri pishman, mos thotë këthejo bitë shpia, sa është vonë, pra do të bëhë diqka para se të merët kjo hapë. Në fakt, ka ndryshu koha, ka ndryshu shumë, edhe të bërit muzikë, të ta shësua kohë, realizon edhe projekte. Dërgona, ose qështë do ka qenë, ose qështë ka ajo diferenca mes fillimit edhe tash që je? Ka ardhër shpetë shpetë, dhe më thënë ka ardhër një kohë të tepër shkurtër, pa imaginushme faktikisht, sepse unë kam pas një fatkesi një jetë edhe kam pas mendu të heqë dorë fare, pa janisë. Akoma pa janisë kam mendu që mos ta filloj fare, por që në bazë të saj fatkesie, mu dashtë ca vite që bëj një pauzim gjatë. Edhe kënga e parë ka ardhë, do më thamë brenda këti viti janë bëtë gjitha, por këto 3 mujtë e funit kam publiku 3 këngë të rallës. Edhe si imaginoj asunë se si, po vinë ka shpet, sepse është godxha shpenzim, godxha një punë e lollshme, do t'jeshe përkushtume në gjitha forma. A ke pas ëndër muzikën, se përmanë të aksidentin, a kemi pas mundësi me folë për reflektimin që t'ka jo apë. Edhe si fakt nësë mund dojtë, ti nuk jenë dojtë, kanë kalu vite dhe si jenë dojtë për jo Andrës. A ke pas gjithëherë dëshirë me muarë me muzikë? Që e vogël, që fmi, kam pas shumë dëshirë. Pa marë parasysh, kanë qenë gjithmonë pengesat, pas e diri diko dhe mentaliteti, që ishte pa mundë për të realizu, së bëjtë të fjallë, sepse nuk banë një femër, ka shumë punë, ka shumë lodhje, do shumë përkushtim, e shumë fjallë, por që një shprej e thëtë, kure do diçka shumë, lufton dhe arrinë. Faktikisht unë e kam arritur, por që kanë hecë bukur, kam pas në mbështetje, jam në vazhdim për të bëti qka tjetër, akoma... Qka kime në asilë vazhdim, se të vazhdim është po e vërmanë që të vinë projekte tjera. Ka me qenë vera në zeta, me shumë projekte. Po, shumë shpet, nuk duhet flasë paralizohet. Bashkëpunime vetëm, si kanë me shku? Kjo do jetë vetëm, jo bashkëpunim. Kam një producent, një menager të e për të mirë që më mbështetë shumë, sepse pa atës kisha mujtë të arrija, faktikisht asë tuku jam. Ka qenë mbështetja ti për 3 këngë të funit, që e kam pas kratë gjithmonë. A i është duke punur realisht në studio për këngë në rallës, edhe umë së ndodhëm këtu, por që është diçka e bukur, dhe i diçka... Hajta, ty po të reflektojnë ftyra, kur për thuna me zisë për presim, ta shtutje me po edhe projekte, nëse... Do jetë besoj, asë nuk do kaloj... Ritëm apo lojtë? Ritëm. Por nuk do kaloj mu i besoj. A një mirë natë këto derën hoa për e kikë, shu që të presim edhe për projektin tjetër? Pa tjetër. Pra në verte prej Shqipëris, jeton në Gjakova, po? Po. Qështë është Gjakova? Sa jam ambientu me jeton në Gjakova, në fakt? Jam ambientu shumë. Preferojme së të ndrojmë asë gjë. Okej. Por që për mua Kosovë e Shqipëria janë një. Nuk do thotë që kam hinë nga Shqipëria dhe kam marmë Kosovë, se Kosovë është një shtetë akoma mëj madha po mëj bukur. Për mua janë një. Edhe janë të bukra, si Shqipëria, si Kosova. Aktualisht qyteti ku jetoj është mëj bukur. Në thoj za. A qka ke marrë ti pare prej Gjakovës? Na i kemi disa batuta me Gjakovarë këtu në Kosovë që i nga smojnë vazhdimisht. Qështë po duke ty jetë atja në Gjakovë? Shumë normal, shumë e qetë. Janë civilizuar, nuk e di, ja kanë qenë këshu dikur. Ama është, më duke që kur jam dikur në Evropë, më shikon gjithse kur shikon punë të veta. Më thënë është bukur. Kanë arrit mentalitetin ku duhet.
Po, pranver, të kthehemi pas në kohë me ty, ta shohim një zonë e cila ka jetë me jetën, edhe po i gëzon suksesit e saj edhe në karrierë, edhe me një familje të përmbushur një farë forme. Po. Je shumë e lumtur në dy aspektet. Jam e plotësuar. Atë kthehemi disa vite më herët. Na e përmandëm pak mes rreshtave aksidentin. E marrim shpesh jetën me shumë vrollë, edhe na ka pa ajo shpejtësia që ndodh diçka dhe na bën me kuptu shumë gjëna dhe çka me vlerësu. Tregona prej ditës kur ka ndodhur aksidenti, ndoshta ose ku ke qenë ti në pozicionin para aksidentit edhe tash? Pozicionin para aksidentit kam qenë në nivelin as mesatar, por as, as në nivel të ullët. Thjesht isha e përkushtuar me familjen, kisha ëndër të bëje diçka të bukur për projektet, por që ishte vështirë për ta arrit. Kam pas përkupime familjare, por në kur kam arrit që kam bërë aksidentin e jam rikthyer në jetë pastaj mbas gjithë atyre vujtjeve që kam kalu, kam kuptuar vetëm diçka që nuk është asgjë puna, parja apo lodhja apo ku diun. Jeta është më e bukur nga gjithçka. Thjesht duhet ta jetosh më atë që ke. Nuk duhet patjetër të jesh një milionere për të jetuar, apo nëse nuk je një milionere, nuk mundesh ta jetosh edhe të bish pesimizëm asnjëherë në botë. Përkundrazi, është shumë e bukur. Bila ato që janë shtresë ulet e jetës më bukur. A është bon me marrë vash kuptimin e jetës derisa të na ndodh diçka e tillë? A do të më gëzu më herët? Çush më gëzu më herët? Asnjëherë nuk është bon për të kuptuar asgjë në botë. Por si ta shpjegoj, pa të ratë diçka. Pa u provu të natë. Pa u provu, nuk mundesh ta besosh kurrë. Edhe para se të provoj, edhe unë si kam marrë fort për bazë të gjitha fjalët që më thonin jeto sa je në kohë, sepse nuk është gjithmonë puna natë ditë lodhje pafund, nuk është jetë kjo. Por që mbas u dogja mirë e kuptova mirë se çfarë do të thotë jetë. Për aksidentit ke qëndruar kom për disa kohë apo disa ditë? Kam qëndruar 8 ditë në koma. Më ka dashur një kohë gjatë për ta rikuperu veten. Por fal zotit sot jam më mirë, më duket sikur jam më fort se ç'kam qenë. Okej. Kjo më e bukur, do më thonë që... Më e bukur që më ka ndodhë njetë. Dhe më thonë, në moment që ti u shpresat që mendojnë që s'ka më dritë, s'ka më jetë, s'jeton do të ma, po dëgjot gjithë zërat që thonë, kur s'do të arri, kur s'do të bëhet, kur s'do të kthehet, edhe të arrisht t'jesh këtu në nivelin, ku ndodhë mund momentalisht, është ndër e pabesushme. Thjesht në fermat jemi të forta. Shumë mirë, tha. Edhe unë vazhdimisht mundum e potencoj që çka do që kemi i sëri prej gruave shqiptare, i kemi shumë të forta grajt. Çka do që kalojnë është shumë të forta. Pra më verë pa dash me të këtyre emocionit e këshia, po edhe shikuzve dhe neve, na intereson shumë për jetimi i një momentit tjil edhe reflektimi pas ta njëtë. Se kemi dëshirë shumë që me mësu prej historive tjerëve, që kujtonë momentin e aksidentit. Ndoshta nuk e ke pritë që ka me ndodhë diçka e tillë patjetër edhe që ka me qenë edhe kthejës për jetën të enda. E kujtoj vetëm pak fare, sepse ka qenë aksidenti tepër i rëndë që unë mos të arrit kuptoj se ku ndodhem, por vetëm pak fragmente, pak gjëra të vogla që kujtoj, di që vetëm shikoja, nuk ndjeja as dhimbje, sepse isha komplet cop-cop, por nuk ndjeja as zëra njerëzish, se isha vërtet shumë keq. Ama në momentet që kam filluar të rikthehem jetë dhe të kuptoj që unë jetoj, isha me atë frikën që kush do çam kam, dhe më të vërtet ashtu ka qenë paktën për 3 vite. Ashtu mu ka duk. Arrita, mbledha veten, u çova në këmbë. Kam kuptu vetëm diçka, jeta shumë e bukur, nuk... Aksidenti më ka frymzu, më ka mbush me mend, më ka frymzu. Jeto atë që ke dëshirë, lufto për atë që do. Se, ose si shtot nana ime për shemë, ose do marrësh asgjë në varë. Faktikisht nuk është kjo, por që... është vërtet që në botën tjetër nuk merr asgjë, jeto vërtet atë që ti do, pa dalë jashtë kornizës njerëzore. Mu më vrapa para disa ditë me lexu në rrjetet sociale, tash na u kanë vënë smundje këto rrjetet sociale, që na vrapojmë duke mos e jetu tashmën, e mendojmë të kalumën edhe vrapojmë pas të ardhmës, po e tashmja po na ik. Kështu që edhe kjo ja paka shumë mesazhin edhe të aksidentit tonë. Është vërtet ajo që thua ti, por po të mendojmë këtë që theti, nuk je as për t'ik për para, po as për t'u këtymra. Do më thonë, do ngelesh aty dhe koha që je po t'ikën, pa e kuptu sësi. Thjesht mbylli sytë, mbylli veshët, hecë për para, dhe si kur s'ka ndodhë asgjë. Si kur je vetëm ti në dy një, je vetëm ti në këtë botë. Jo se je vetëm ti vërtet, por që këshu duhet ta jetosh jetën. Ose jeto si kur sot s'keme egzistu ma deri në darkë, do më thonë jeto si ditë fundit.
Pra vere përmendë. Sepse do ishëm bukur. E përmendë nojnën. Ka qenë kjo për krasa jote edhe gjatë kohës kur ke kalu vitet e vështira pas aksidentit edhe tash. Pa tjetër, familjen e kam pas kra vazhdimisht edhe ka qenë mbështetje madhe për mu, po mos ishin ato unë, së dje do isha këtu. Vetëm një kundërshtim kam pas përsa i përket muzikës. Është e pa mundur. Hajda? Po, nuk ban një femër, nuk ban të këndoj dhe po qa lypë me mamë të një femërës duhet dalë në televizor. Do të dhënë shqiptarët. A i ka ndru tash prej kur pishe klipët, a i ka ndru? Tani është këtë ndryshë, tani thotë e di që farë ndodhë se gjdo më njësë më thire dhe më thotë unë e hapë televizorin, thotë duke të parë ty. Thotë edhe më njës dita bukur. Edhe ty u buzam ramajlë tash se që shionohen atë, vështë të shiju paracitjen. Tani po. A ke kuptu raportin, është raportin ma jo afert edhe pas dhe skurtje e bunohen për vete, ti i ke edhe 3 fëmijë. Unë tani besoj gjdo dhe gjë që ka kalu një nan, sa do e mirë apo e keshë në gjitha format, sepse unë i kam kalu dhe mirë dhe keshë, dhe më thanë kam hy të nanat e vujtura dhe të nanat e një nan bose, Superman apo si ta shpjegoj. Unë i kam kalu gjitha sepse i kam përbal gjitha vetme. Dhe tani e di mirë se qëpar është, qëpar dhe të tjesh nan, qëpar dhe të tjesh print, e di mirë se sakrificën një femre. Por më karat i vujt dy fish. Dhe më thënë e di akoma më mirë. Se që mund të këtë kalu në na ime me moshën që ka sot. Se ka pas një përkraje tjetër. Dhe është e unë kam qenë gjithmonë larkë pa një përkraje nga to që ka pas në na ime. Faktik, kështë tjeni në ene vajtëma edhe që i jap dashurin fëmive pa kushzime, kuptohet, edhe që ke kalu një martesë fështirë tash. Të bëmi sinqarë, shumë groja nuk e kanë guximin që me reflektu edhe me ngritë zonin e tyre, ndoshta edhe me u tërhek prej diçka që mundet një bëhet dëm. Një martesë nëse nuk është e lumtur, për mendimin tim, për atë që kam përjetuar të paktën, nuk kisha dëshirë të përjeton të asnjë femër, një martesë nëse nuk është e lumtur, është bukur në fillimet, pa ja nisë me hythe dhe thellë, thjesht duhet me marrë drejtimet ndryshme, sepse një femër duhet jetë vërtet një gru, një zoj shpije, por që e ka falë zote dhe atë. Jetën e një femër e ka falë zote dhe vetëm e e merë. Ska drejt asë një njërim në këtë botë që duhet të aldonoj, të apreke, të tja bëjt gjitha format të dryshme, ka nuk duhet një femër. Por nëse më lejot mund të ajabët dhe si mesaj, femërët janë të forta, si dhe mos gratë shqiptare, Kosovare e shqiptare u kanë ra me vujtë më shumë, sepse në përbot janë akoma më civilizuar. Femër gjithmonë ka qenë shtypur, më vjen shumë keqë për atë që kanë kalu disa para nesh. Për momentin, nivelin ku ndodhëm i tani, mendoj se femër ka fillu të kuptojsh eksistencën e vetë ku ndodhët, për femëra duhet respektuar. Jo se patë nuk eksiston bota, sepse edhe pa një mashkull vërtet s'mund kishtë eksistu edhe bota, por që femëra është e brisht, është tepra pafajshme dhe mbi gjitha është ashtë e butë sa mund të aty shkollaj. Është femër. Qëpar do të bësh është femër. Pra ndaj do mbrojtje. Pra në verë që keni raportin, po mendojnë ndoshtë ata shprej është ma pozitiv edhe rritja fëmive edhe raporti juj prej kur jënë shkput rukët apo si funksionojnë? Fëmi që sheshojnë tash kur e din që janë me një noanë, veç mas edhe a keni ditë në domas, që është kontrola fëmive në këtë aspekt? Unë me fëmit janë nënës të bashkë, fëmit e mi nuk e kanë prit në të formën që undaz, banë, kodion, këto format të tjetë. Sa vjeqë janë për pak vajza bën 18, kam djalin 16, kam një djalë të vogël 12. I pashmejtë. Shumë goja, falinderit shumë, por ato janë krenar me qëfar kam kalu dhe pse unë kam reflektu një, pse kam gritë zërin. Sot vajza ime rigjen forcë në hapat. E ku edhe një shambull se... Në hapat e mija, pa tjetër dhe vërtet, them me kohën që ku jeton vajza ime, sot po të kishtë qenë atëherë në kohën time, nuk dhëtë kishtë ndodhë gjitha këto. E kam rritë me frymën që je femër, i e zoja vetës dhe duhet me shenë, unë jam, pse duhet me të shkel dikush, për qëfar arsye. A mundosh krejt këtë qasje motivuse dhe krejt përvojnë të ajnë dhe tjetës me përkësye dhe në muzikën të ajnë dhe? Êshtë për ta bërë film, sepse këmë nuk mjafton, se ka shumë lot, ka shumë vujtje, ka shumë dhimbje, ka dhe gjërat bukra, sepse të arrisht qashë jetën e vetëme dhe të arrisht në barisht fëmin të ndorë, është diçka e bukur që nuk përshkruhet. Por që mund të bëjnë një film të madhë, mund të arritë diçka e bukur, sësa për këngë nuk e arrindat. Por që gjatë kohës do japë shumë mesajë, do bëjnë shumë këngë në lidhje me disa fragmentet jetës. Do t'i japë disa mesajë, e shikojtë nevojshme, për vetën dhe normal. Edhe për ato femra që mendojnë se janë që duhet ngritë zërin.
Po, pranverë, i përmande Lloyd Buzëqeshi, gjitha këto që janë pjesë e pandashme dhe e përgjithshmërisë së Cecilit prej neve, sa do që Cecilia ka atë anën e ti ma të butë dhe që donë me zhbrojtë atë energjinë ose atë momentet kur është lëndu prej dikujtë. Cili ka qenë do shtanë në nëjë moment që ti me Lloyd ve ke gëzua dhe Buzëqeshin dhe të ka fuqi, se dipë se po më asocian me fëmijë diçka, po në do shtanë i sëritojnë të në që ne e këshë ndoj? Kam Buzëqesh, njëtë ka pas Buzëqeshe, po dy Buzëqeshet më të madhe të jetës time, dhe më tha me zgjith lodhve, si thaj tha me shumë ati shio dhe ati brejshve doli një më mendjeli. Me zgjith aty në lodhve ka shenë grupë, kam përshjofu fëmite mi për hertë parë dhe rikëthimi im njëtë nga aksidenti. Dy gjëra që nuk i krasoj me mas një lëllumë të rije në botë. E tha pranverë që nuk të kujtohet momenti aksidentit, po pas aksidentit ndoshta kur ke marrë vedijën, diçka e parë prej kujtimeve që ty të karojnë ndërmend në ato momente, çka ke menduar më pare? E dashur, unë jam zgjuar pa memorie dhe më ka dashur të bëj ndërhyrje të tjera. Okej. Që të rikthehem normalisht si duhet. Dhe vetëm e gjën jetën time kanë qenë fëmijët që më janë kujtuar dhe i kam kërkuar në çdo moment, në çdo moment. Edhe pse kam qenë ndoshta pa memorie, thjesht e kam ditë që kanë fëmijë i kërkoja, po se çfarë kërkoja, këtë s'kam ujta, do të thon ta perceptoj. Por që fëmijët e mi kanë qenë parimi i parë, të parë që kam lyp. Nga momenti, moment deri në moment që i kam prek më dorë dhe i kam pa. E sa ka zgjat trajtimi pranverë? Që kam përfundu komplet spitalin që më dasht me ikë në shpi, por që më vazhdu trajtimi, dhe më thënë gjatë kohës në shpi, më ka dasht 4 muaj spital. 4 muaj? Pastaj më ka dasht bukur një 3-4 vite për të shumë kam. 6 vite e pak kam që kam bëhë aksidentin. A duke që kanë shku shpej këto vite? Apo... Kë viti i fundit më duke që përvesa ka hesë shpejt, por më duke si kur s'ka ndodha asgjë, ani nuk e di pse më ka hyp kjo ide, si kur s'ka ndodha asgjë. Ose më saktë nuk arrita kujtoj, nuk e çoj dot rrurin pse ka ndodhur. Po shoh diçka të bukur më përpara. S'arrit, nuk mendoj për kohën që ka kalu. Më pëlqen të mendoj këtu dhe jam futur në atë optimizmin e jetës përpara.